Është vërtet një vërshim, si që thatë edhe jo, është një vërshim ku se cili ka nga një rëfim, se cili, ja, po guxoj të them, se cili nga ne ka nga një rëfim për çështjen në fjalë, qoftë nga ana jon, nga ana shqiptare, domethënë në Kosovë dhe gjithandej në Ballkan dhe diaspor, por mos harroni edhe nga pala serbe derisa në mes të këtyre soditjeve, vazhgimeve, analizave, është ajo që quhet dokumenti, Sakt. i cili mbrëmë është botuar edhe zyrtarisht në faqen zyrtare të Bashkimit Evropian, dhe çdo gjë që shkon përtej atij dokumenti futet në suazat e asaj që do ta quaja analizë, sprovë për analizë, sprov për deshifrime dhe gjëra si këtu. Por me rëndësi është që ne kemi më në fund një dokument i cili në sytë e mi është rjedhë dhe fare në fund edhe pasoj e një angazhimi maksimal të shteteve të Bashkimit Evropian dhe Washingtonit zyrtar për të parafruar qëndrimet në rrugën drejt normalizimit të marrëdhënieve mes Prishtinës dhe Beogradit. Në sytë e mi për dy arsye esenciale. Arsyeja e parë është lufta në Ukrainë, përkatësisht sulmi Sakt. që Putin i bëri një shteti sovran, dhe arsyeja e dytë, që është po ashtu shumë e rëndësishme në sytë e mi, është që qoftë në Bashkimin Evropian, ashtu edhe në Washington, është arritur një bindje për urgjencën e mbylljes së kapitullit të Kosovës dhe vite pika e dytë që është më rëndësishme te fakti që kjo është maksimumi nga minimumi që mund të nxirret dhe si Kosovës ashtu edhe Serbisë duhet dhënë këtë marrëveshje në mënyrë që kur të vijë qasti për antarësim në Bashkimin Evropian, vije edhe deri te ajo që do të mund të quaj the moment of the truth, momenti i së vërtetës, qasti i së vërtetës, dhe ajo është njohja reciproke mes Kosovës dhe Serbisë. Tani, nëse ajo njohje do vije në 10, 15, apo 7 vite, apo 20 vite, është çështje që mbetet të shihet.